Në Kosovë, krahas përgatitjeve teknike për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, janë shtuar edhe thirrjet për veprime që do të shmangin përvojën e zgjedhjeve parlamentare të 2010-s që u përshkuan nga parregullsitë të shumta. Këtyre thirrjeve u bashkua edhe ambasadori amerikan në Kosovë, Tracy Ann Jacobson, e cila tha se çështja më e rëndësishme është ruajtja e shenjtërisë së votës. Duke folur në zyrën e Komisionit Qendror Zgjedhor, Jacobson ka thënë se ditëlindjen e saj, që është në të njëjtën ditë me zgjedhjet parlamentare, do ta kalojë. Duke folur në zyrën e Komisionit Qendror Zgjedhor, Jacobson tha se ditëlindjen e saj, që është në të njëjtën ditë me zgjedhjet parlamentare, do ta kalojë duke vëzhguar vetë qendrat e votimit. Unë mezi po presit kaloj 8 qershorin duke vëzhguar zgjedhjet e Kosovës. Këtë ditë kam ditëlindjen dhe po shpresoj që të më bëhet një dhuratë e mirë, duke mbajtur zgjedhjet e lira dhe të drejta, tha ajo, para kryetarës dhe anëtarëve të tjerë të KQZ-s. Ndërkaq që numri i përgjithshëm i votuesve në Kosovë është 1.786.928 votues. Numri i votuesve të rinj në listën paraprake të votuesve është 32.190. Nga këta 20.759 kanë mbushur moshën 18 vjeçare pas 3 nëntorit 2013, apo do të mbushin 18 vjet deri më 8 qershor 2014.